Alo, Loçko, qa bone, që mon të umë ki pram jam shumë i lodhur. Hala në kërë jam, s'kam shku të shpije, qëtë i lodhur, i këputur jam. Po, gjithë që shtu në kërë jam parking të pritë, edhe pak me shku në shpije. Ha, që një budal. Mirë dita, zëtri. Mirë ditë, zonja police. A, dini se keni thyër ligjin? Çfarë ligji? Duhesh me vendos maskën. Masken? Maskën, shumë arrogant je. Të lutem shiko këtu edhe vendos maskën, sepse Covidi është në qarkullim. Po çfarë maske unë kërë temin një më zonja police, qarë Që thua? në kërë tonin, po qëpar kalit që në kemëret, pas ka rrujt drejt që krejt pas ka rrujt. A dinti se Covidin mundesh me angjitë edhe vetes? Po çfarë veti Allah i le ku ngjitet Covidi vetit? Po s'ki faj se ti ftyrën e virusit e paske, shanca s'ka me t'u ngjit ty. Po me gjitha të 200 euro dënim, sepse nuk silesh mirë me ligjin. 200 euro e kam kusurin e drekes. Ne politikanë vetëm për pare nuk vuajmë, për gjitha tjera të vuajmë, për pare jore. Shbetëm shkruajmë. Aha, A po? okay, në rregull. 200 euro dënim. Kam disa pytje të tjera për ty, sepse te për i lezet shumë pëdukesh. Vetëm urnoni. Po kur hani buk, e vendosni maskën ju zotri? Po çfarë mos këto hongër buk që shohat buk me mosk? Hat edhe kcehet bles. A din ti sa virusin e han, kur han buk, përveç se i han virusat tani edhe i nxjerr 1 milion tjerë. Hongër buk. Jo, re, çfarë virusa? Shtë ka virusa të hongër buk? E vërtet, se për ju politikanët nuk ka virus. Ju veç lekun e njifni, mire ke. Edhe 200 euro tira se pas ke pare bol. Kam sa të duash. Zotri, po kur bëni dushë, mbani ju maskën? Po çfarë mos këto bëhet dush ej? Ku bëhet dushi me mosk? Qysh nuk bëhet dushi? A din ti se aty sa virusi mundet me pjellë prej së nxehtit, ani me kon virusja femën? Vesh më pjellëshin macat e mija virus, po qëfar virusi në banja? Po, ju politikanët edhe maca, mani edhe maca edhe kuca edhe plotë të kiri shpinë me që si sene shpalidhje. Hajtë edhe 200 euro dënim a lajle se maçave, krytë maçave. 200 euro? Po. Vetëm vazhdo. Zotri, po kur fleni me gruane, vendosni maskën? A, shëqyrë zotë, qërë që këfar virusi, e nuk e shoh më atë farë të lësum ke, ja ve mosken, se të lësum zoti ma ka bo që 20 vjetë të flejt me ta. Për bes ta besoj, 20 vite me një lugat, a flejhet mëre? Flejt me Katastrofa lugat që zoti, po 20 gjyre vjetë. tyren që është të kasari i kretë, gjakun të pas ka pi. Gjakun ma ka pi, terëm koha. Valohin po ani edhe ju politikanë që shane veç që si salmona, që shane pa pjek, veç për i përbini që ashtu kritë sa rilante ko ke bo. Valla ki nevoj për një trajtim pak më ndryshe. A di qka? Masi të koka Orna, puna që shtu, unë e këto për i qky. Ska mo gjuba. Që numërin tem telefonit, e registrën që dash. Këto të këto në stirë, se si të këtë të ti pas këmi një vuj. Êshtë okej. E zëtë me.